Poliția, AVD, poliția! لا ما عاد شو عم تلعب Nërë dhe partë të mëgjesit sotëm, policia shtetit në bashkëpunim me policinë italiane, policisë slovene dhe atë belge kanë finalizuar operacionin ndërkombëtar Tempesta 2015. Si rezultatit cilit janë arestuar 17 shtetas shqiptar nga cilët 5 arestuar në vendin tonë, 11 në Itali dhe 1 në Sloveni. Nga hetimet e përbash 7 shtrira në 4 shtete, ka rezultuar se një grup kriminal i përbër nga shtetas shqiptar gjatë periudës shtator 2014, qershor 2015,